judge me, you're not like everyone. That's, he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Dima, përshëndetje, përshëndetje. Më gotë, Leonid, allo. E vetëm që tash... Leonid, e koni pare, Leonid. Tani e kon Zara. Tani e kon të smelë. Hello, Albam, bro, allo. E, fërta kur dush. Nesën me nga këtë lëmët. Që duhet për... Që duhet me bom... Për mund... Vest reaktiv, kur që më shumë? Më dalë. O dalë. O linde. Ka dalë një ndë një qifësha. Po, bëzamër balë, bë. Kush për ta për iqë, bë. Albi, pas ka morë gjemë kapuçinke. Gjepë vardi, Albert? 3 kg. Tua? Qa bon skrems? Nat skrems! Gjepë skete? Në skrems dhem lojën e parë e këna fitu, po e anullonë nësë mdo këtë që ikon shqiptarë, ta e qia vërapt, anullonë nësë këshë e ka qit një spektit rjeti edhe qirë të edhe kanë thonë me përserit, e qia vërapt shqiptarës api, e që shtot, edhe mira marrë në konë top 6, mo nuk e di, nuk hina heqë. Se së më bëjë sanë, atë në telefon. Edhe shalla atë të sensit, më më sensat, i kam të rasta se e fshita fotën. A e të lu me pëtësi të asha me... Me pëtësi, me pëtësi. A me telefon? A, oke. A, këshirja më sti që të më kam e këshirja. Po këshirë nëse në tjetër të rruja, klashare. Bëll fota, sa. Mangop, mangop. Që që këma të gjatë? Mangop. Ai dole, oh my, ok. Lend. Lend, po talëshë në të teqin. Po talëshë në të teqin. Alba, po ajo, Alb. Me të porën në të teqin e mura. Po ti, po këtë zi. Pes herë, e ti ka dhejtë, si la... Malë që dy herë. A herë në porë, se evit e materiali ma dha tani në të teqen. A ma jo se bocim shtini. Jo su në merë, ja merë. E me të porën, se e këmë qelë. Për e nati moj. Ja, unë e kam njetë. Që të dy të fundë të shle ma shumë materiale. Mi apit një 8000. Po për. Jo, kom usi step me 8000, po të kalëzaj. E këna në sole për mi, e. Po be mi që to e me të linde. Ma si së më pëhina për skrim sa me PC. Ta bëj e ki imin me kill me sejt që së të vit. Jo në matrole për e ki kam. Kill me sejt me bo. Jo mërë sa së të vit. Jo vëlla. E kam letë miru së materiale se komon si që qesin atë e kthejn e ki në glacjar që o konë. A bëdhe në keja glacjarë, si kur në fore, me që keja? A, si del. Hala pa dal mirë. Unë edhe në fore në keqa i kam i kësha ja për tam. Je tham të ushit, isha Allah nuk di bja se qarë s'ka pa e bale vel shtatë. Thank you very much.
Kushta ha me kësit të të më pëqinke? Oh, qatë brrel, kam ja fshin që ati. Ma ba me shtë të më rrasë, në të në me. Me shtë përdo në ty, e. Ka gaj? O, që ke po... Ata që i fshat në onë? Ua, tjetëri jo. Ka lindi. Shumë një më shpak. Të ke po bro. Thash ku e bon apo në Parisën. Shotgunin me kill message. U kalla të gaj. E i ke i kemi shto. I got supplies. Veç pluma të vi. E si drejtëm dhe punët i vyrja në trupi. Ej, Lena, vi vertikale. Jo, kam. Mërko me që bëjtë që e mjëta që to? Më ka silë të njëna. A, ba, blëg, bre, pëse bë djallë. Pëse bë djallë, për përna e gare, pëse bë djallë se... Hello, my friend, hello! Hello, hello! Hello, drop me your stuff, drop me your stuff. Po, drop me sanët nuk të mes të aqif, shatë në në bëdallës. Po? Qërebe në të deshin kësherebe. Isha ka thonë. Ko, ko shë ati ka ka në të deshin. Flok, flok. Epe. O, këqërë ma e furin. Kështë ka si në mërë lo që anë e, mësë me... Qikne janë konkreto dhe... A për që t'kanë... Po, ka mësi që e qesin? Kanë thirë flera dhe i ka shplu më duke. Kon, brek, kon, brek, kon. Hëp një kjerët pra dhe e cëm. Kon, me të kisha shkajto. Po, Gjorgja ki ato, Gjorgja ki. Gjorgja ki, hajt hëp një kjerë. Ha? Hëp një kjerë, jam. Hajde. Qërë be o Albelu. Allah be Albion. Ka dole burë më së gutë, pa stres. Lënë, ju ma lënë. Hajde. Një për të dojtë. Një këto pa stres, pa ta shkëna të flerë i se. Pa stres. Që jë flerë në nënës, me shka me shku të flerë. Po po be, po bërë e gore ti me shka me shku. A kim fur? Qëta është ti, po me flumë. Eee, po? Dhe tjetërën, Hina San Hok. Rangel në kluj. Ej, a do një këfir 4 lejt? Jo. Ej. Eka u e sol. Sa për fulle kësha? Hajde. Masoj në Hina San Hok. A, dhe një valë, që nën? Hej, a për dolem të shpia këto, a për dolem i shku... Fëll. O, në, që është anë? Që është kërë e qëtë? A, janë dy flera anja. Që di një valë që nën qëtash? Ata qërë nuk e di ku janë. Që sholë në kohë në kërë qëj? Djem, veç falim ma pak, ej! Lag! Uah, mu bloku. Slejrë për maska akon. Slejrë për bora një vetë do. Pa. Së në ndeshta me kop. E, poshtu nga njonin! Po, në bësha, të bani sa mave. Dëja. Se anë e kam glist, kej. Oooo, njën.
Vish pak mirë, save, save, save jam. O, a dërë, më të dërë. Me portë angles. Shkun që Albin. A shkuna? Pa. Vabre. Pajt. Të mirëla me kop Albin. E vjem kam. Morën drop. Që vë thirë tjetërër. Do ka ka tja. A kam me qëto? A jo. Stokën. Fal, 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 fal. E vjem me sa këma e ki. O, si pas ta mon këtë plumat. Merë be. I morë, i morë. Qo do ka pas një unë e më furë bële që ta. O. E gjujta 3x-in. Hej, hadit se tani... Gjorgjo, lënd, a me të plumat zemër? Ti drevo ta që ta? Fale me. O. Ko të rejkë sonë e lutë këni, hajde. Dhe shkëta Gjorgja. Ves tra shko që të? Nalt, ves tra shko. Dhe shkëta Gjorgja me njerë tash, hajde. Da vesh t'i momi që do sanë të... U kry merën edhe, hajde. Plumë më të merë. Këve se më linde. Merë, bro. E mërë. Amo, dy janë konë. Edhe një pushtu në lëqova. Po po, në kam, në kam. Hajde, Alp. Dhe thirin nalë të konë kodra të një flerë. A mo, këto ka posë që kire kështë? Një këmë të poko janë. Nëllëm të stovesh pak. Ka një që ta, se vësaj që të dëmë. E të tanë Gjorgja më nëllëmë vonë. Kër! Mosë gëtë? Bëmë kalë shu! Finesh e bona. Mira, mira, hajt lumi. Shui, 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 shui. Shui. Hajt, ikë të masë, ikë të masë. Pi Gjorgja zë gjemë runo. Bravo gjemë. Asko bërë njoni e në kërë. Ndo këtë përë, përë ka posë njoni e kësherë.
Nuk e di vallaj, sigurt çeli lend. E bosh. Ba blok e vime në kam ik bull se t'lash. Pa t'ja kom blok. Pak se më zonë po finish. Nuk e solo, no? Shumë ka pështur një ndeshtë të. Pa bëse... Ato mikë qaute dhe shka shka në të fol. Pas jek ka pështur jek në me shku dhët. Pa baj baba vete. Jebë se se jam baba. Pa bëgjyshin ashta. Po ta pun dishka jashtë, lel të na. Ok, ok. Po nale me kosh, ua, su nuk nale djall. Qfar glesh me kom pof, ma arra që t'i ku nërëm të vanejt. Sa? A, ma t'jo gute. Po ju, s'po shë asa në lërëm, që da? Ku një të po vre? Por të lujtë vetë, a? Po. Këtë zë adapt. E bej mira, po në... Në shpirtë një ha. Në ngucë. Me mund vësës... Së mund me hi. Me kanë të lujtë për juve, për kanë të juve. Jo. Me mund beti ime së mundat vësë me hi, se... Unë e pici. E në pici e që të rësan. Jo, nësë, mësë më ditë me lujtë edhe këto... Në katastrofë. Po më ato më të da? Po po, eeej. A më lënë të në... Pisa bo me hitë dhe luj. Jo kanë tërë një pik 6 e sene, po, edhe atë po më gjinë së një me këmë lutë shumë. Ajo shumë zërë është. A më dhëjnë njo njo më së vo, edhe pisa ki lu kanë tërë, shka du. Êshtë në dryshi. Jo, atë se të skallu, PUBG Steam skallu asë njerë, për që ta? A di, kom? Tje, ba! Eja, më në shmipo atë të sëpër kantejre dhe të këtë luna? Qysh për mëna sikur kantejre? Sikur... Që së goa, ka lujt njëherë? Po, po njët hitë, se të në qështë të... Që së goa, ka lujt njëherë? Edhe të cëgoja paka shumë si kur kjo. Për me hec për W me këtu është. O ishte njerë ta. Zdëllu që ta le ushe kime W me... Me ASD. A pëtën. O ishte njerë ta të skurë ndryshim. Ku me di shka. Ja, ku që kujna kësë u këna me qitë në e kanë tërë. Së këmë lëmë atë e bërë. Ha ha ha. A Allah, vinë. Vinë në kësë u e që falë zanë. A o në bërë kanë gjitë. E morë me la botin që aty në fladit. Ndrëna kjerën. Sa një pik gjosht. Se bësa që di me lo. Botin, botin të mbjeme gjithu shpesh. Se a ne ka grejme i shpesh. Po po. Këtë shumë më të një bërë Albertin. Keni karnalt? Po më karnalt? GG. O tosh, e vetu të dhe të stanë zemëra? Nëse e këni vitu, mas heni mata ta muta. Lëjën e parë. Me këthuj, jo më shfarë të më stinë mobile. Pjavë që jatë në unë. Hej, a më njënë në kësani. Mas dollëm kejtë se hojnë, pjë kallë dzej. Ma më zhjus, më zhjuj. Po, o Albion, po shiit smoke i pi 700 metra veçanë. He, pla. Manolin, manolin, ndurë manolin. Që ta se gjujta? Që mu se gjujta që këllë qëve? Mos më që smoke a qështo? Lën lujë, se në shumë shpejt bëna nërbas.
Bashk. Po ku na pi han mar? Çif shakla shaorën. Albian. Po ta çi atë ze brrat. Po shijet me Albian. Në përkësira se mos ulqe smok. O, tha është dalë të për veti ta marat ves për nejse. O, lë, po hala. Ajë që s'pa e që me bro. Po leje, bro, rësës. Ku më nërë, këtë dalë, këtë dalë. Me që pak. Ajë, të dru për veti në në. Jo, për bro, hajtë s'ko li dhe ajë që që. Që të kom dru, hajtë kom bro. Jo, jo, bro. Umë tranë. E që stanin, bro. Bagi! Bagi. Janol. O bal, se e myti a qive rapt. O qërët e tiksin. Ja, ba di hava, shanta s'ka me kop të tiksin qëta. Ka një të dytë ma të bi kopa. A mos ke pun me kap. A me mbde kush ato? Fare x i ki. Fare x i ki. Rëdat. Dhe kaldë shi në kom drop. U krejt bel moje zemër. Mira. Moje se kam gjoshin. Moje se kam gjoshin. Leje. Leje. Leje bra për tham. O leje, lejoj. Ik. Kam gjoshin. Merë në një unë i se këmë drogë që ty. Ty kënë. Në gjashtë. E kam gjashtë në në. Një vë të një më i. Ej, ajve dhe ti evi e me edhe mërë mërë tëtë x-in të bërde. Jo, bre se li unë jetë mërë. Po jë se ka mërë një. Që ka drogë për tjetër? Desh me shushkane. Po lënë. Ha? Nuk ka të mvyt lënë mirë ashtë. Pas mu ju. Kushe li deri i digisis. Ashtë ka joksi. Qara pithu më njerit ka joksi, unë jam më bëta. O, te e i fundit. A për të qysh? Te e i fundit. E. Më rëndët kam rrët e vjem. Pas ka se në burë. Ja nesën me gju. A ku s'pa të mësën. Që me kjerën e ka morë dhe heci. Ma që këtu e t'ja që kënë kam të drëp. A më fërt i të mbëndër vaza. Vite me morë një onën. Me bo, a me vit në kallon e me që të rëdat pi largët. Definitivisht baba jam. No, një qi. A dan? Ha? Që shqipi për të të nalët? O, Alin, për pëtëm për të kallëzo. Hej, hajde hëpë qëto mbal kandel. Hëpë qëto. Balkonin, po? Hëp që të hëp. O, ju atë, o lëndë. Hajtë, edhe qashtë to. Hajtë, ashtë. Hëp që të këse. Hale të one. Lag, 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 lag. Mos e kërkon se lag. Uri një karë të ordhë. Ku me kësy. O, që për mas? Dal të kjerë të konë. Iki. Albion, që kesh posë në drop? Ma be, më zbaj i gare me redot. Ju e rëban e gare se më të bovë, qërë të tashko të kopin e kanë. A pet lag? Po të orë një kërë tjetër. A kjenë me të këtë mirë? Po. Kam të rejshë.
tullut mukaan njërësit. Të dropi kar. Ho ma usin e ne unë sta që Bal shë bateria. O ma shpet be. O rëp ti qiv që me mose me ket. Hit Alban. Mere dot. Nok Alban. Mere dot. Banë në fresh të binjoni. Mere dot e ap të gjyt. No, Kalban! No, Kalban! Alboni, kua? Hai golem, bëba, ja? O, lemme më radat, atjem, lemme më radat, lemme më radat mu, lemme. Lemme se vetë e mësta muta, lemme. Tu brava, o? O, qëfar logi, paska që kë? O, s'po dum për t'alë qurën forë nëse... Qijat non... Alboni, kua? Surprise, motherfucker. Jem bofshin me bose ta death replay, report e hoqë të, ja. U karë për masë për paskum? Gjema, s'ta me s'noj pa lemni për mua. Lemni, se kje rëheci. Jebë të jetë. Kume vë qaj kërë? O, hetë valoj! Ja nëllë të do bële. Pofa, mos ty me të tek, sej. Nuk kly me të tek, s'mo. Ua, ble? Hit. Ua, le ma mu, në onë një aqivësha. Bale, mane. Ja, to kesh një oqet, ja. Jo, bre. Mërës të të kënat, jam. Jam ma bre lent? Ose të gjujto? Jo. Hit. Edhe një më rëngë vest, në një asist nash. A mo të të kënë, ej. Runa. Kerë. O, nalë dikosh, e, nalëm dikosh, nalëm. Rabelend. Pagë. U kryo kryen, më zhjim, ma. A, birë taku pa kryt. Am roka. Hek nej përrime, u hekum përrime, dikosh. O, mërë ba blok. Mërë data dhe... Opa! A ti jetër pusht. Hati një unë i kapëm. Hali pusht. Ma shpip, ma shpip. Po pëshin e dirën.
kapëm. Uop, po për pora më shetë i Ronald. Mira. Mira, thash e shtinja shtekse, bal mo. Bal hajgore më të bo. Ta nola slupken. Jo, ja. Esh pak, be. Esh pak, le, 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 le. Pret, pret, pret. Uf, po mire në ta qip shu. Më shka bona. Qërë me babadim ratë këshërë me... Uah, mësë shërë është kërë dhejfësha. Qëto është? Është i bombë në gojë. E po, që shiva në, shkoj bumë, qërë e gjënë? U më shpesë e zonë, ej! Pa e myti i zonë, qërë e gjënë? Djemë falë, po, u më dash me ikë. Shë, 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 Albion, shuj Albion! This is my shit. How did you give me one? Otosh. Ama në le slop kam pa. El shajr agregatin e forta kam bro. Ej, kështë e posë zotin një. Gigi, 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 ama. Sa po do damage alla hile që të 2400. O, zamër për së dita, këllo, gjëgjë, zamër. Shimi, përnev shimirë se... Halp, këtë shku? I ka, i po? Ja, i ka bro, ka më që u harë të qëmë. Nimi, këllëshar. Gjëgjë për lorin, bonem, shimi. Nimi, nimi, këllëshar. Qo ajpo? Qa qa? Ku metën 4 mjusi. E, 4 mjusi, metën të 98 që... Ne, se me 500 e mura, po unë e të pruva pak. E më rëtoni, në replëm si sa jokës, po s'ko më të që. Hajde brim, hec klina. Hec, hec. Lën i lojt qi. Jo bevo nësi se me lojt zamër. A ki me bo upgrade. Se besoj? Nuk e besoj. Bashka me kështë vetën tani. Me vjem shërë këmë bëqë atë. Hello, Lërënd.
Prinë Kinga. Ku i jo prinë bosi? Qeola. Ku që kam e zemër? Qeola që një parë. Shë bona të kan këtë lu? Në? Kan këtë lu? Me një fërë. Lëndë të shë paske vë shmirë edhe më sëndë rëma. Ja më nukë ndraj. A pina petër nga la? Asa në hëk? Në nxëllë erangel. A në thuj e mirë edhe hi, tani, në hajt. Erangel. Erangel, okej. Vi smalë shkallë pi. Se për shkallë. Jo, nëse nesër, se mas nesër, zem. Se... E të një. Në për më nëmë nëse të vë shkur për ngullë në minus në zati, jo bëja vanesë në gullë shë. Ka për një zemë më shaki. E, smet nëjë që kam zemë. Për shka? A, të prajë koftë. Ma mërë manja. Për hapë, për hapë. Që kësh brima, po, brima e ka 12 vjetë. Edhe është kingi. I digi si, është bryma. Alla vetëm me dalë që fa rrethe. A, një bezemar. Ku për kësena? Alla vetëm. Ski ku kësen? Halve që këna skullë që to? No. Ha, një shka me po. Olen. Po, po, Klodi. Helen? Mas kësoj brodën me bojnë e dyrej pa uzën e s'kam batari. Okej. Kështë ka po dislike. Jalban, ja se u më dzejte pak që aty ti. Po mi më nëma më pëtre. Hej, së vetaj mi ta me e vejam zëtë më rëdat? Rëndë? Më ja se unë botë nërvaz, nuk më dhoqin të t'iksin. Ja, unë t'ashtë, më njëherë. Ja, asë njënës është. Hajtë që kepë në pak. Ty be më shumë më gjithë lutë, ku për hajtë. Kësërëm, që jam, që kam e bua? Më më këtë qëtë. Edhe një menë gjithë anë. E gjitha redotin. Tash, vish një sajë për më njëmë edhe u kry me redot, luj. Një shka të dy? Një redot. Për snipe. A të ke? E mora, e mora. E më për, halla, halla. O, ma lënë, ma lënë se. Jam të një njësër për mazba. Jam të një njësër për mazba. Maldia. Të një... Më s'ka në forë që kë? Durë thot ka po. Lënë, për shkojën e ka banesat. Që është ma morë shqiptori, këshere? Kënë bre, kënë, kënë? Kështë ta morë? Këtë furë ka banesat. Për me? Po vëllaj. O lënd! Të farorë me ki lënd? A përdoa këmë dhe? E kam, vështë të eplëm. Pa ma mund që ta këmë dhe shënë hitë, shkëmë në shëtë gani. Epja vërrimë së epja, epja. Drapi, drapi shëtë. O, që të përma të ejde? Drapi shpejtë që... Ti në të Albert, ti o vërrimë. Ko, unë të ranë unë tej. Që kjo vëlla? Albert, ma më më. E, rre. Unë të shkullë, jam rrona.
Ah, me uzi pas ka ma naku kryt. Me të bitë nishe më hala unë. Ufsha me në zonë. Shui e brim të zamë shui. On mi ka. On nuk jam është njo. Kështë të kërësi që shtu Allah hile. Në që në ku pëdolli së tartë jafështi ka një bukë. Për bolli kjo brim. Pe ditë të së këdinë cilin gjanë. E vëlla, së se disim me ditë. Pjef ku pi krytë. Ti da shëtë gamë pak ta. A më dhe ka shëtë? Shuj, shuj bre. Shuj bre mo. Jam tranë. Shkaj vesh një më ka konë. Let's go, ma e më... Oke. Ako ka rikën pistoj bala hile. Jo, 40 e kam ketë. Hajde konë, lindë, brim, hajde. Shpak se... Ma, konë e mërë të parë. Shaj dhe ka anë. Më ku me atë në stacje me të që. Shpër të lukëti më s'ka posë. Tjetër, nëse di kërë kom mitë. Alin, di qemi mitë, ja. O që farë logi? Në kreon që logi, hajtë. Dyrë të qatë e anej. Kuj e brim? Hajtë, qashtë. Bërte që tashë. Satës. Satën bon, vëlla heqë. Tu ma shtalë që? A do dikosht është? Ule. Po. Pa tje pishti një e pishti një. Tëllë të dy dropa. Më shumë s'ka. Që që të? Watch out! Shumë ato zhët më zdojitën. Në Samir të abone se tashet o dira qelë brim. Për shka shkuve qani nga bëzemër? Shuj. Rëse ka kësy qaj? Në ka qaj. Vëq vetë akon qaj më duket. Më skrimin e skup më dhon. Jo, në s'kam. Linde.
Ortada iş mamur killin. Mamur killin. Haydi. Haydi rap ya çiğ fişe. Şöyle bir imparizem var. Kalacağı yönü kuşa kamper. Kuşuyor. Hadi mua. Hat. Çekil bosa. O kaçın o odam. Hat hat bir hat. Tu m'as pas sur vue. Tu m'as pas sur le champ manière d'y en est. Oh! Oh, Albert, as-tu qu'on peut pas chercher bougon? On fait le zamar poche à l'eau, on fait là. Va l'eau, il n'y a que poche, bro. C'est. Pour la gante? Tietra gante, ik. Kolla ta shiva ton. Tjetër në Holland. Ja. Excellent work. Nasıl Gotland? Resave. Okay bro. Sağat uva kam tarrak. Masıl masıl pret. Nuk o të bo posh. Hesta ona. Nuk o të bo posh. Jo. Hesta onë qëta. Jo. Mirë kapëm. Molotov. Që për kërështine. Shë. Për pak, se mu të më kapë. Mobile. Shumë këkaj furtë. Hajde edhe në një sënë hanë ka rangella, ku me lubrë jam. Gjema, ku pëtëni me lubrë? Sa e ki këdën luni, këdën në kam 5.7. E ku pos 6.5, po... Hinshta që është të me qatit edhe... E pësha. Helind. Dule, bro, vishte dyru e kalëzëva, ta mush batarien edhe... Ukri, hajtë. Hajtë, bro. Hajtë se dhimi, qa. Këllon, ako ven... Dere... E dishka, pështi që të njo... Hini piqatit ama... Mës ta pishpet një cigare... Hini shpet, hajde! 7-4-3-7-9-0-3 Hajde, hini shpet i kosh! Dhe mës ta pi një cigare shpet në gjema... Me një këtina...
Ima. E ku blyna, edhe nga lasa në hokdim. Kut dush. O, va pekse. Hina bështë të nga lasa. Va pekse, hini në qafë. Po, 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 pret, pret se nuk njënër, pret. Një komend. Ajde, pare, ku vesh, më s'ka po më shone sen. Që të për mu, një së në hokë. Va pekse. Ajde, që ka me dollë, që ta shka me dollë. Oh, rrëjthi. Djema, dëllë, hina sa në hokë. Alla, në ka buva pejkësi. Dëllë, dëllë hina sa në hokë, dëllë, hajde. Ka me dollë? Po. Ajde. Jepo po dalë që edhe mjekullë. Ne e bes far kinge, tjere në ta kinga, o ti djallë. Ku shë bo i facer o boj? Ku shë bo facer? Ku një farë lejtë. Jo be farë, ti pse? Po qënë te i zë. Jo be të baj gore. I furë të kështaj. Ta ka zonë te i zë na? O jo, më që pa. Zëna i kërkënë, në shmënë zonë. Unë e unë zonë ati, jëllën. Po a? Va peks kur dhe më këthiri në Gjermani i kur. Mosu këta për e të rëzitja se mirë është. A djema tash nuk mojë si ku me herët me snipe se më usi nuk e kam pa kobull. Se elë që e bëtëria, tash e kam e kobull. E su në ngrej e stojt mi fërt. Brim, shak e puna tezës? Ja, rjeti. Rjeti në këtë djema, që këtë jetë ashtë kryjët. Veç kësha. Rritë e paska qitë brimën. Po, po, që ku të shumë, me nëse të hezët ashtë. Nift, jam shkërun. O të shau garantë, së ashe. E be brim, rjeti për që ta dole vetë. Po brim. Po fal, fal. Rjeti a dole vetë. Ja dole vetë që me i klogin. Me i klogin. O, helmeta në trejshë në altë. Ben jo on. Falju jo sot. Vem. Brim. Dale mikrofonin brim Allah ile. Dale se da më mtra në ujta. Tjema këna këto për bolë. Hajde. Në bosh të jambe. A, brim ty, bati hova të më thonë, nale. Bati hova. Në tjetërën janë? Hëtë poshtë, hëtë poshtë, hëtë poshtë.
Vajte këne ka ona. Kërë që e të kamë në shqiva rapt. O të më duke kam të një një që do të dikon. O që e nalë, garant është. Po bra po vesh nalë të qaj. Hajde! Shoj ta shukri. Bat. Mirë bet nishem hala. Asë një fërstetë se kam. Ho, e gjeta ormën ta, mirë është. Që që janë? Bobërdak. Ma bre azenja, se vazenja për kutësh. Qo diko shej? Targe më në. Për do të ur kape. Ua, për sasën e kom zonë. Zipsa gutë se. Brim, edhe që të ka. Edhe knena. Edhe flirë për mas kanë shu shumë gatë. A speaks për bojnë ma. A më dhe njënë që të dikon. Sakt nuk e ti ku është. Ku më bre? Hajde, hesni posh, hajde posh. Ku më bre mot? E posh. Dhe flirë ka posë për masë shumë gatë. Më spa qaj extended quick draw be. Ok, filime. Po shka thashen që një është shumë gatë. Ku është të nimiz? Koordinatat ku janë? Po se e kom një që kuma që të redikon, hajde. Ha shkum që të redjem?
jam pa klar, që po vi. Ku e posh? Mark the location. Më shko këta. Nuk ma qëtë kë kryet, nuk ja posha këtë vësile me ato vestin. Që bëj flank. Nuk mon është flank me bon se kanë high ground, bry ma. Nuk ban zemër. Okej. Okay. Nësë këtë musha me kop një onin. Hajde. Nuk. Hat. I got supplies. Watch out. Mësë të një stoma. O, vetë ka koni ngrati. Kjo për gjinojt? Mos pas kemë furë në njojnë. Në furë ka posë për shambëla. Në qimë plëmsh ka. Në kësha morë dhe bëj. Kështë e morë? Zdi. Hej, mos më koqë që tebe të trupi këtë përshkani të morë, jam. A kus po dalem po dalë që me javë kup kryt këtë dhe qëtë. Opa. Asë 100 metra. A di po më laljem këto. Edhe me ndesha të barë dhe nësën hëk. Në masë. Të shpjetër gjë. Lag. I need a scope. Hajde mu, hajde me mu. Dhe posh. Pa shpjesht. Mërë nësë të. Definitivisht mua qëtë në athetes du të më hek. Snipin mos më mlonë ma. Adë në kërë që të? O nëllë? Kërë, kërë. Shuj, shuj! Ja, pa në zonë në këtë bëti hava në. Në dihova pa e nëllë zoni këtë në ashtë këta. Djema, kur të fullin një herë asë zonë më stani mo. Ok. E mështë të katër. Ko? Ha diren, qëtë? Për të katër kërë për s'ka? Në zhidë, lësë që patë në gëtë. Që bërë u të një qëtë? Best një vertikal kërëbim edhe një kompensator edhe një glara o bo bërë lag edhe u kry kompensator kompensator paska bëla bëla be me qëtë një gëllë pe furin kej ka po të bërë John Comfort ka pjë Hajde. Mos e jam. Edhe mjegull edhe glacire se nos nuk shijet, heq. Ishë në përgjim të aje, kësë po di qka përvajt. E kur e mëtën këto për të dorin? Ja, qëto e di që u koni nëkt? Kun ke nëkt? Që bashku jena që të që kete. Umbra? Të ka shë
shtris. I'm really sorry. Let's go with the calendar, bro. Kë e myta, bre? A, në shtë një dhe të e bëbërim. Ku marë, ku së... Këtë loja, na? Ja, që jëvëm në në bomba, i kënë asha shtëris. Hëllë ko! Karabinier, paska qëta. Vest, në vertikal gërë, bra. U tonë ko karabinier. Në gjithë të spaska, vëllë ullën. Ullëna, bëda vertikal dhe qëte, këmë drukë. Mhm. Po, që? Qëtu e ki? Me kom pesatur me keqë. E, nuk kom i gotë rikësi. Qëtu i? Mira. Jam mërnu në rrasë edhe Mirkel se nuk shqitë në unë. Shepe mulla ka të reks. Hajde Alban se... A kore da që do? Hajde. Brim, në mështë kote më rëdat jam. Se? Se një unë e qa që të të mbo në rëvas. Në rangel një 5 vete kom mytë me vje e më rëdat. 265 dropi. Jo, fujtja dropit. Brim shfar elimejt e ki? Mësi ki treshe? Dëshë. Një dyshe. Bërt dhe së treshe. Bërt! E ki elimejt e në mira? Treshe amat. Sa përqen është? Vesh 2%. Oho, hoj. Qy? Foku. Ode kondje, majde? Uja, ka me gëla. Prim, vetë zemrat kam fërma paka. Okej. Qa është? A e qëllu me qëta? Mhm. Mosë më rënë gatë, Brim, se atë pikopi jetë unë kol. Nësë të stanë në qështë kopion, heç kap. Kushëm ka shkruve? A dhe më rëtë me dyshën të letë rejshën se glëmë se e paske. 55% e pasma. Mira, mira, për moja. A pedala? Jo, jo, moja, moja. Qa të folë që të poshë, nuk folë që së të në kalë të drejtë. Ajde, kam prim. Shumë bërë për mërësit në stakishta. Po djam, mos u mlekni mu, po këshirë një kapak, edhe rrënit të ta. Ma mërmenja që një kudrës janë. Nuk e di, vëlla brim. Dika janë, se shumë kanë me gjallë. Mosë gotëne, mosë gotëne, mosë gotëne. Ata kanë me hinë rrath. Vishlem, qëtëri nga dikon. Se? Mja fut spreja? Sëm këtan heq mu.
kush nuk jam fushë ja. Kush nuk sen? 3x-i. Aha. Ma kopi. Am bofshë me zonë bashkit, unë kam i kallë. A ma të porin kam e kopë me snipe. Rëshë jo. Unë t'i lollu, t'i fut jo. E posh? Qa që janë jo? A me gjukë. A më kënë të gjumë dhe kam pusht, ej. Me dhe kam pusht janë të gjujt. E posh. Aty e brasht. Jo më rrethe. Hajde. Hajde blim. Së më dorë për porë ato është në kallin. Që e mytre dhe të baba je. Vapex. Zdin cilën live cash. Po, për qërë lujnë e parë këshërë e rangele këmë lujtë, me Lindin, Albin edhe me Azinion. Më rëdo që ka këmë ba. Fërët nëtë patuk në qëtja. On me. Bro. Unë jam bau bathake. Je besë si e bau bath. A dhe tash. Çe bëu akon ja çif sharapt. U kryu gjithi. Mele, mele zemë, mele është. Gjithi edhe u kryu puna, është kemë bërë. We can go lobby now, bitches. O për të dorë, o bro, a për qëmë vendër zemër? GG Erwin. Si po shte ju në shte në smol dhe në lëkon ti me shtik tërkën se nuk kom batar gjenë. Ok, hajt. Hajde, qa. Qa. Hajde, Alvan. I më në falni se po të më fyshtu barke. Qa është s'kom vangrë bëk. Së dhe, ishme shtë Alban, që bërë në bro? Mirë bre, e fitu që ta? Mirë, e këtëre vasë bjavë qirat. Ma... Mësë me i qështo? Bjavë qirat, nën... Jepë, e rangele fitu nëm... Edhe një herë mërë, për sërit. Jepë qirat, jepë qirat. Mina këtë më veta, më të një më përstiritja dhe... Ehh... Ehh, lëtë edhe rangala jo?
Rangela, lojta ju. Mira këne bo. Mira këne bo. Mira këne bo se pjavë të shira të shqiptarve. Shqiptari, o, ati hava. Pas pare do të mihi me naj, naj beshte dhe cakicës, mirë kështo. Tani mihi me lërët. Shqiptari, bro, ma, shhh. Luka këna për mas. Isho la kërëm të to. Rangel kënjë, ja? Mhm. Bëse lindi ko qaj Rangel. Nuk i luhë sa në hëke që tina. Excellent work, excellent work. Shalla ka lut jam se gurgj është. Dy ekipem të po. Shalla lut ka qëta. Da vesh me gjuna i kanë konvizatër e krejet. Se këna dhe të stopër balë, për po valaj. A që këta? Morë kome që kë? Që bëshka bo ona të pasë? Të pas brylin, malti të gjujtë, të ardhjan. Asi një kur gjoha, mërë sërëm të kësh. Sa, të s'kam miq. Bon, të pas brylin, i dule malti bësit. Hazër në zonë, i këtë me, qia rapt. Digi. Të ka plu më moj, Alban. No. Kusha nga grushta? Bande flesh, flesh ato. Ah, me dine në onës ta që i fësha. E më që se ta po dull që ke, GG. Ah. A më është ka po onës, ej. Qërë veç altino, vlo. E po ta brëllin dherë altino në shjerët. Po më dogojt më s'pëtu më nëllë. Hajtë edhe njësë anë aki në shpetë. Amma... Ma usi me kabel pa problem. Lord. Shhh.
Leonet, e këshyrë zemër në samojtë të ashtë. Alban, vatë e kemi këshyrë, bro. Mejna. Po. O, Leon. Ka morë lërishë telefonin e bosit. Po? Ha? Ka i një YouTube e do të këshyrë live të gjë. Jive farte. Gecë një herë. O, valla. Gecë e foqët të troshë, gecë ja. A me do mi më të fojla? Bani salam Larisit. Fëllë me bëzamër. E zak fëllë, ble qërë se bëj live, e zak fëllë me bëzamër. I ka kënjerë në në fëllu të s'ka. Dje mu shkoj të magazina. Kosta. E në forën mi. A në kështë Albani? Ja, ja, hajtë, hajtë, safe. E safe Alban? Ja, ja, se qëtë në qënë. Okej. Një e kom nukë qëto. Në të luftu. Mësë gotë, lindë mësë gotë. Mësë gotë që këna bërë se lëme vesë në shemën të që i rëpë. Hajde lent. Hajde po. Ua, që shumë ke dalë në u dhe mërë lent. Rysot, mojt, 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 mëzdi, mëzdi, mëzdi. Falë të ka kopë nëjra. Gigi. Ka më rena? Jo, jo, që tonë nështë. Bravo, allah dhe kofë nuk më boni finish. Nare më ka kop. Bot, bot. O, bot, bre, bot është. A, mrena, mrena. Bravo, djem. Bravo, djema. Amo, më ka kol që kjo, ja. Po, kështë ku asët. Ta është t'i kësejnë kryu. Amo, nuk më boni finish. A kërë mësë këtër është të të ja? Po po të njani pështim e ka pas. Të va? Hajde gjojna. O, dje, më loko që t'je? Në magazinë më ka nërëdhë. Që një e pushtu ngonë, ja? Hajde lënd, hajde lënd. Bro, vishtë bërë në hilë, mësë gëtë? Redi jam. Komu si s'to është? Bat myta, bat myta. Offer, offer, e kena offer. As koma? A vëdori trejk. Morë këm me qaj M24 se. Së të gjënë të kënë zëj, bro. E dro pa që to? A mo është normal? Që të staj pënalt, jam nalt. Që të M24 ku arse? Ata e kam pëllë botive me M24 në të nëllë. A që këshyri.
Hajde, hajde s kojnama onom, hajde se sve podijem na ta. Kupuš kojna? Nam pala daj si jedan tu džumu, to što je natkao modom. Kuri? Ma, komačku snajp? Kumar? Ali bam se bo gute, je mërë farti, shumë të s'kine me që. Qërë mërë. Pa sharëm. Ishë Allah sakër. Pa shprej i burej. Pa shalajnë bro, asë asë di hapë, asë këm ujtë një bërë këm orëna. Pi qëfar distante. Ishë Allah në kakër. O është magazinë ata? Ja, nëm, ne. Jo, nartë, nartë që neke. Këtë nartë atë që kejo bro, këtë nartë. Onë në gjatë, azinë jo, nartë që atë që kejo bro. Alo, ja. Dere, da må noen kåp meg spie hjertet. Jeg tror ikke hvor det er bil. Nimoj, Alberte, nimoj. Wanna heal. Valle, kan du ikke kaste ham mot deg? Hva er det for mange blodet? Ja, det hadde ikke noe jobb det. Smok rune, du tar smok dikosh. Vet du tar smok rune dikosh. Low është kështëto. Përgjë, luj, po se është me e bin. A ku o tonë po, qim në anë mua? Nuk e doj ka sprej në busi. A po tëmë bro, për 250 meta distance, alë të jo po s'ka mund... Kështë, kështë, ku e di ka ku jam se? Ha, që? A, ma si s'pe kam në një slajp, ma në birë. Shuk, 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 shuk. Ja, bëti hallë. Që dhe veç aproj e pak, qëra pëgjun që ato? Okej, 100% a kere gjibë, ose s'ka më t'i jo. A kere është. Se pos një? Lent, veç më s'pile me dollë kona majtë heqë. Familja ta qi. E, shumë loa të të tje. Lën që e nërë. Shë, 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 shë. O, në kohë njështë të ngatë. Unë bëtër ngatë. Lëllë për masët të në gjujë, të lëndë. O, po të bëtë qëtë ka. Finish me në balja. Bravo, mira bona. Dhe përmasin të nga gjujt. Bro, që ju pas kem njës të gotë, hajtë me arre. Nuk o dzem me dollë që më nuk. Ako skop? Lëndë, më ka aflu njo. Hec, hin! Dhe tjetër ka urzash. O, lëndë, jash, lëndë! Ha, dhe në në komin, ala i lësë. Normal. Që përso më ka pështullë, në këshere?
This is how we do. GG. Djema. Pëm do të me nani mua se fort jam lodhë dhe shka. Alban. Lend Albert. Një minirë se zemra. Edhe ju në qatë falemderit shumë që gjithë ku në bënajtë sonë të channel tonë. Edhe ju përshëndet shumë. Edhe shihim e njësë kësë me zemra tonë. Notën e mirë.